Faleminderit, zonja drejtuese së seancës, të nderuar kolegë deputet, të nderuar qytetar brenda dhe jashtë vendit. Sot kam privilegjin të marr fjalën për herë të parë në këtë foltore. Është emocion dhe përgjegjësi e madhe të jem pjesë e historisë që po ndërton Shqipërinë. Ky moment më kujton pse jam këtu, për të punuar me përullësi, me vendosmëri dhe me ndeshmëri për qytetarët që përfaqësoj. Si deputete e Vlorës më lejoni ta nis pikërisht me qytetin tim. Projekt buxheti për vitin 2026 parashikon një nivel të lartë investimesh publike, rreth 6.5% të produktit të brendshëm bruto dhe një fond prej rreth 78.3 miliard lekë për infrastrukturë dhe energji. Këto janë investime kombëtare që japin mundësi reale, edhe për Vlorën, për rrugët, për sjellë kanalizime, për transportin, për shërbimet bazë për qytetarët që presin çdo ditë. Rritja e fondeve të pushtetit vendor i jep bashkisë më shumë kapacitet për projekte konkrete. Ne vim nga histori të ndryshme, nga rrugë të ndryshme. Por ëndra për ta parë Shqipërinë zonën europiane është vetëm një. Projekt buxheti 2026 është pasqyra më e qartë e kësaj ëndre. Dua ta ndaj vëmendjen time në 4 prizma kryesore të këtij buxheti. Rritja e pagës minimale në 500 euro nuk është propagandë. I jep dinjitet çdo shqiptari që punon. Kjo politikë është investim i drejtë për drejtë në mirëqenie, në konsum dhe në familje. Rritja e pensioneve është detyrim moral ndaj atyre që punuan gjithë jetën për këtë vend. Disa kanë tentuar të krijojnë tymnaj, disa kanë shpërndar pasaktësi. Por faktet janë shumë të qarta. Të dashur gjyshe, të nderuar pensionist, rritja do të vazhdojë dhe është reale. Ashtu si çdo politikë që kemi nisur, do ta çojmë deri në fund. Së treti, paqja fiskale është folur shumë, madje qëllimish keq. Po le ta themi qartë, ky projekt ligj nuk është amnisti. Është një marrëveshje fiskale pastër, transparente dhe kushtëzuar. Paqja fiskale është instrument që jep biznesit ndeshmëri, stabilitet dhe parashikueshmëri. Borxhi publik. Ky është thelbi që ndan ekonominë reale nga retorika politike. Sipas dokumentit zyrtar të Ministrisë së Financave, deficiti buxhetor mbahet i kontrolluar në 2.3% të produktit të brendshëm bruto. Borxhi publik zbret në 53.6% për vitin 2026 dhe pritet të shkojë në 46.4% deri në vitin 2028. Shqipëria është i vetmi vend në rajon me balancë primare jo negative. Dua ta nënvizoj, i vetmi vend në rajon sipas standardeve të Bashkimit Evropian. Këto nuk janë numra për fjalim, këto janë garanci për stabilitet. Të nderuar kolegët e opozitës, nuk presta dëruar të kisni këtë buxhet. Do të ishte bukur, por nuk do të ishte reale. Por të paktën mos e dëmtoni debatin publik me shëmbrime dhe frika të fabrikuara. Sepse kur flasim për rritjen e pagave, faleminderit, ju heshni. Kur flasim për pensionet, ju shmangeni. Kur flasim për investimet dhe stabilitetin fiskal, ndërroni temë. Mos pranimi i realitetit nuk është opozit. Është thjesht vazhdim i asaj që ndodhi më 11 maj, kur qytetarët dan 83 plaka radhazi për politikën e vjetër, për zhurmën pa substancë dhe për destruktivitetin e pafund. Dhe me sa duket, edhe nuk e keni marrë veten. As nga rezultati, as nga përgjegjësia që u takon. Nëse e doni sadopak Shqipërinë, pensionistët, nëse i respektoni njerëzit që punojnë, atëherë do ta tejkaloni egon personale. Faleminderit. Faleminderit zonja Çakori. Fjalën e ka zoti Klevis Balliu, të përgatitet zonja Xhenis Çela. Përshëndetje të nderuar qytetar, pata mundësinë sot të ishta në një takim të jashtëzakonshëm, ku demokratët e njësisë 9 u mblodhën jo vetëm për të diskutuar me njëri tjetrin, po edhe për të denoncuar vjedhjet që bëhen pikërisht në çdo njësi. Nuk ka lagje, qytet, rrugicë të Shqipërisë që mund të shkosh dhe mos ketë një qytetar që të çohet dhe të flasi për vjedhjet e këtij pushteti. Është e tmerrshme se si në këtë sallë, që supozohet ishte salla që të zgjidhë problemet e shqiptarëve, është kthyer në sallën që i prodhon problemet e shqiptarëve. Kjo vjen fal jush. Unë habitem se si me një arrogancë të tmerrshme çdo denoncim i opozitës përbuzet, çdo denoncim i opozitës thuhet se është i vërtet, thuhet që janë shpifje. Po mirë, Departamenti i Shtetit shpif kur thotë që ne jemi kthyer në një vend trafikantësh?
Europoli shpif kur thot që ne jemi kthyer në një vend trafikantësh? Si ka mundësi që çdo akuzë e opozitës është vërtetuar? Si ka mundësi që kjo qeveri gjen kohën për shkuar në gjykatë kushtetuese për të marrë media në telefon, analist të pavarur që i mani ju me rrogë, për të thënë që Belinda Balluku është shumë e mirë? Si ka mundësi që gjithë kjo qeveri gjen gjithë të kohë për të mbrojtur çdo hajdut mundshëm, por nuk gjeni 2 minuta kohë për të shkuar për shembull në Astir të ndërtoni një shkollë, keni 10 vjet, apo një kopësht, apo një çerdhe? Si ka mundësi që po të ketë hall në një nga këta trafikantët tuaj gjen zgjidhje nga më të ndryshmet që ai ta kaloi një procedurë apo një gjë tjetër për ndërtuar një hotel, siç ishte rasti i fundit me 45 milion euro nga një avokat me dur në xhepa që se njeh njëri dhe ju e shpallni investitor strategjik. Si ka mundësi që i gjendeni gjithmonë këtyre njerëzve, ndërkohë qytetarëve që përmbyten nuk i gjeni, nuk i dini ku janë, dhe nuk u fol një fjalë sot nga mazhoranca për këtë. Kjo është dita që ju duhet t'jepni llogari tek qytetarët, dhe këtu s'ka asnjë ministër. Këta duhet t'japin llogari. Janë bërë përmbytjet, ku është Ministria e Mbrojtjes? 3 atentate për 2 javë, ku është Ministria e Brendshme? Sa veta duhet vdesin këtu që të thoni ju, prit një moment. Këto nuk janë akuzat opozitës. Se kam parë sot që keni folur dhe për patriotizëm. Ç'lidhje keni ju me patriotizmin? Partia e Popovicit ç'a lidhje ka me patriotizmin? Ç'a lidhje keni ju që krenoheshit në për arenat ndërkombëtare, kryeministri juaj që thoshte, unë nuk shkoj mirë me kryeministrin e Kosovës, po shkoj shumë mirë me kryeministrin e Serbisë. Çfarë kenarie ishte kjo? Si mund të flisni ju për patriotizëm? Po minimalja që mund bënit sot në këtë seancë është vini dhe t'jepnit llogari, që pse me 2 pika shi përmbytet gjithë Shqipëria, që pse na shkatrohen rrugët kur bie shi. A ka vend botës që ekziston kjo që me shi prishen rrugët? Çukës qaf ploç. Si ka mundësi që u shkërmoq 260 milion euro qytetarëve shqiptarë? Korçë sek, hera dytë që ju prishet, po rrezikoni kokat e njerëzve. Dhe nuk e thoni një fjalë. Pse? Xhepat janë të ngrota, parat vinë mirë, dhe këtu qeshin, dhe kjo sallë, si përfundim, qëndron ajo që është. Një sallë hajdutësh, që vinë këtu për të justifikuar vjedhjet e tyre, dhe për të bërë propagandën e zakonshme. E vërteta është që ju bëni mirë që e bëni kështu, përsa kohë ne nuk vim këtu brenda, e t'ju nxjerrim gjithë jashtë. Se është një qeveri, po. Kur ju e nxirrni shqiptarët jashtë Shqipërisë, shqiptarët meritojnë të futen këtu në kuvend dhe t'ju nxjerrin ju dhe jashtë këtij kuvendi. Kur ju i nxirrni shqiptarët jashtë Shqipërisë, shqiptarët kanë çdo drejtë legjitime me drejtën e Zotit të vinë këtu dhe t'ju marrin këtë që ju pezullon gjykata dhe ju nuk njihni vendimet e gjykatës. Që t'ju marrin këtë kryeministrin Gjatoshin, Palloshin tuaj çaj quani ju dhe t'ju nxjerrin jashtë dyerve të këtij kuvendi. Si ka mundësi më zotëri që gjeni kohën për të mbrojtur? Si ka mundësi që gjeni kohën për të mbrojtur çdo hajdut të mundshëm dhe nuk mbrojni qytetarët? Si ka mundësi ty të tërheq vëmendjen që po më tërheq vëmendjen? Rritani aty. Tani, si ka mundësi që gjeni kohë për të mbrojtur çdo kriminal? A nuk jeni qenë ju që jeni quar në këmbë për Sajmir Tahirin? A nuk jeni ju që jeni quar në këmbë për Erion Veliajn? A nuk jeni ju që po qoheni në këmbë për Belinda Ballukun? Po si nuk u quat njërë në këmbë për një fermer? Për nxënësit në përshkolla që sot s'kan libra se e keni mbush shkollat me armë? Me keni mbush shkollat me drogë? Më shumë vriten nxënës se sa më shumë gjen armë në përshkolla se sa gjen libra sot. Kush e ka bërë ato, ne? 12 vjet ju e keni këtë pushtetin e jashtëzakonshëm. Dhe të ky buxheti që keni gjetë, këtë buxhet 70% çfarë ja dhat shoqe Lubis. 70% buxhetin ministria që ka thyer rekord në vjedhje në gjithë Europën. Ju qofshi Zonja Gjenis Çela, keni fjalën, të përgatitet zoti Hysen Buzali. Faleminderit të nderuar zonja nënkryetare e kuvendit, të nderuar kolegë deputet, të nderuar qytetar.
Pasi kaluam miratimin e projekt buxhetit për vitin 2026, një dokument strategjik që do udhëheq zhvillimin ekonomik dhe social të vendit për vitin e ardhshëm, e quaj me rëndësi të ndalem në disa momente kyçe që lidhen me qarkun që unë përfaqësoj.